A I keni ndjekur zgjedhjet tona në Shqipëri? I followed the Albanian elections, yes, from a distance. I wasn't actually there. That makes it slightly difficult to comment. I kam ndjekur zgjedhjet nga larg sepse nuk isha aty. Është pak e vështirë të komentosh, sepse e njoh Shqipërinë dhe rajonin aq sa për të kuptuar se ajo që lexon në Shqip të jep vetëm një ide të asaj që po ndodh vërtet. Por nuk I kupton dot drejt misteret që ndodhin në procesin politik shqiptar. Jam I shqetësuar për disa nga raportet që kam lexuar për manipulimet e mundshme zgjedhore dhe mendoj se duhet studiuar me kujdes. Sepse po të dalë vërtet, ende se kemi raportin përfundimtar të OSBE-s, por nëse vërtetohen disa nga akuzat që janë bërë për manipulimin e zgjedhjeve, them se çështja është vërtet shqetësuese në rang ndërkombëtar. About possible electoral malfeasance, possible electoral manipulation. And I think this is something that should be studied quite carefully, because if it turns out, we don't yet have the OSCE's final report. If it turns out that some of the accusations that are being made are true about the ways that the election was manipulated, then I think that this should be a matter of real concern internationally. Ndërkohë vazhdojmë flasim edhe pak për mafian, duke lënë më njanë politikën edhe pse nuk është se nuk janë të lidhura. Ju e keni takuar Savianon, keni qenë bashkë me të, me Roberto Saviano në një konferencë në Itali, keni lexuar librin e tij dhe jeni një njohur me çfarë ai ka thënë. Ai ka folur në intervistë për Shqip në Top Channel, ka folur për mafian shqiptare si një prej mafjave më të rrezikshme, ndërkohë një për parashikimeve të këqija, le ta themi, ishte se Kosova në të ardhmen të afërt do të bëhet një Kolumbi e dytë, një vend ku do të mbyllet koka transgjenike. E shikoni pak si fiction këtë apo si një realitet të mundshëm? I would look at that in terms of what I call the sectoral system of the way that mafia is organized, and from that point of view I'd say it's not possible for Kosovo to become another Colombia for the following reasons. That Këtë do ta shikoja sipas asaj që unë e quaj sistemi sektorial për mënyrën se si është organizuar mafia. Ka kjo pikpamje nuk besoj se Kosova do të bëhet një tjetër Kolumbi, për arsye se biznesi I mafjes ndahet në 3 zona. Zona prodhimi, që janë vendet si Kolumbia e Afganistani, zona shpërndarje, ku hyn vendet si Ballkani, dhe zona konsumi, që janë vendet si Europa Perëndimore. Është model biznesi që mund të artëzohet me kujdes, dhe është një nga gjërat që do doja të bëja në librin Mek Mafia. E dim prej kohësh që pjesa më e madhe e heroinës vjen nga Afganistani, shkon në Bullgari dhe që aty kalon në Serbinë e Jugut, në Veliko Tornova, dhe pastaj dim që një pjesë e saj shkon në Beograd. Vazhdon në Hungari dhe pjesa tjetër kalon nëpërmjet Kosovës. Më pas kalon nga Shqipëria, Malizi dhe në Itali. Ky nuk është më sekret. Dim gjithashtu që diaspora shqiptare në Zvicër, sidomos diaspora kosovare, ka patur monopolin e tregut e heroinës. Ka rënë në 10-15 vitet e fundit për shkak të politikës zvicerane, e cila u ka lehtësuar përdorruesve gjetjen e heroinës, duke e bërë tregun më pak të palishëm se më parë. Por prapë dim që Kosova është një bazë shumë e rëndësishme për shpërndarjen e heroinës nëpër Europë. Në këtë kuptim është shumë e korruptuar, dëmton figurën e qeverisë dhe është problem shumë I madh. Nuk kemi ende një agjenci vendase në Kosovë për zbatimin e ligjit që të jetë e aftë ta trajtojë këtë problem. As NATO nuk është aty që të merret me çështjet e heroinës. Por do të shihni që Kosovës do t'i bëhen presione të mëdha që të zhvillohen institucionet e saj dhe të synojë lidhje më të ngushta me komunitetin evropian. Do t'i bëhet presion që të pranojë delegacione policore nga Gjermania, Britania, Franca e vendet e tjera që të nisë trajtimi I këtij problemi. Për momentin, zëvendëson ekonominë e vërtet dhe tundimi është I madh, sepse me lëndët narkotike fitohen shumë para. Tundimi është që të mos merresh fare me ekonominë e vërtet, sepse nga ekonomia e nëndeshme vijnë shumë më tepër para. Por kjo nuk kontribon në mirëqenien e popullit të Kosovës dhe e stabilizimin e vendit. Nuk e di se kur dhe si do të realizohet kjo. We do not have an indigenous law enforcement agency in Kosovo capable or willing of addressing this problem yet, and NATO is not there to deal with heroin issues. So this is going to, I think what you will find, however, is that huge pressure will be put upon Kosovo as it begins to develop its own institutions and look towards closer ties with the EU. Ju e njihni mirë Ballkanin, nuk I bën përshtypje që këta njerëz që në emër të nacionalizmit vriten për një këngë,
se kujt i përket, këta njerëz kur bëhet fjala për krimin edhe mafian janë global. Për shembull, ju keni përmendur në rastin e Shqipërisë që Shqipëria edhe pse në krye të akuzave kundër Serbisë në kohën e luftës së Kosovës, megjithatë çonte naftë, furnizonte me naftë nëpërmjet Shkodrës. Ju e keni përmendur këtë në librin tuaj apo jo? That was very well known, that case, because the CIA, photographed the whole thing and told the Albanian government and the president at the time that this was unacceptable. But of course, everyone had to trade with Serbia. You put sanctions on Serbia. Ajo çështje ishte shumë e famshme sepse CIA kishte fotografuar të gjithën dhe i tha qeverisë shqiptare dhe presidentit asaj kohe që kjo ishte e papranueshme. Por sigurisht, të gjithë duhet të bënin biznes me Serbinë. Kur i vendos sankcione Serbisë, që është në mes të Ballkanit, por nuk kompenson shtetet fqinje për humbjet nga këto sanksione, atëherë pritet që ta shkelin këtë embargo. Por pyetja më e rëndësishme pas kësaj është si fshihen pas nacionalizmit. Arsyeja që vendosa ta shkruaj këtë libër, që pas vrasjes së Zoran Xhingjić, kryeministrit të Serbisë. Kuptova se disa nga njerëzit e përfshirë në komplotin e vrasjes së tij, nacionalist serb, që kishin shërbyer si paraushtarak në Bosnjë dhe Kosovë, po mbroheshin nga nacionalistët kroatë. Ata u aratisën dhe u strehuan nga nacionalistët kroatë. Nacionalistët kroatë e serb supozohet që të urrehen, por në fakt kishin një lidhje të krijuar nëpërmjet krimit organizuar. Created through organized crime and through the fact that the war, or the wars in the former Yugoslavia, was used as cover by a pan-Balkan organized crime to become this central distribution zone of illicit goods and services coming from all over the world and heading towards the European Union, which was their market. Luftrat në Jugosllavi janë përdorur si mbulim për krimin e organizuar Ballkanas, që të bëhen zona e shpërndarjes e mandrave të paligjshme, që vinin nga gjithë bota dhe shkonin drejt Bashkimit Evropian. Ashtu si shumë njerëz të tjerë në vitet 90, unë besoj se nacionalizmi ishte drejtuesi kryesor i dhunës. When I started to research McMafia, I came to think otherwise, that this was an attempt by a fragmented elite to build up their own economic and political monopolies. Kur bëra kërkimet rreth mafjes, nisa të mendoj ndryshe, që ishte një përpjekje nga elita të ndryshme që të krijonin monopolet e tyre ekonomike dhe politike. Këtë e bënin duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, por që ta bënin dhe të mos mbanin përgjegjësi, ata nxisnin luftën, dhunën dhe nacionalizmin. Kam besim që popujt e Ballkanit në kontekstin e duhur mund të merren vesh shumë mirë me njëri tjetrin. And I'm fairly confident that the peoples of the Balkans, in the right context, can all get on together on a day-to-day level very well indeed.